ishtë banorja Big Brother VIP 3 Riola Doçi, e cila u skualifikua nga gara vetëm pak ditë më parë, është pyetur në mbrëmjen e kaluar nga moderatori Ledion Liço se si qëndron e vërteta e mesazheve. Riola tha se nuk ka patur kur mesazhe nga Romeo, ndërsa u shpreh se fituesi i këtij edicioni sipas saj është Juli. I bëra blok, por nuk e ofendova dhe nuk zora asgjë të besuar të ti te unë. Mesazhe jo, nuk kishte, nuk ka patur kur mesazhe, është shprehur Riola.